Përshëndetje dhe mirëserdhat në Eclipse. Sot do të mësojmë se si të bëjmë OSB në password. Si fillim, hapim një nga brosuerët. Kërkojmë për kakasoft.com. Më pas shkojmë tek OSB Security. Klikojmë download. Save as. Dhe pasi të jetë shkarkuar, klikojmë mbi të, run. Do të na pyes për termat dhe kushtet dhe do të pranojmë. Do të na kërkoj të vendosim OSB-n. Do të vendosim OSB-n. Më pas, do të zgjedhim OSB-n. Dhe do të klikojmë instalo. Pasi të jetë instaluar, klikojmë Finish. Do të në kërkoj të vendosim një fjalë kalim. Nëse dëshironi mund të vendosim diçka për t'ja kujtuar passwordin, në këtë rast unë nuk do të vendos, dhe do t'japim Protect. Më pas, klikojmë Exit. Do të nxjerrim OSB-n nga kompjuteri dhe do ta rivendosim sërish atë. E hapim OSB-n dhe siç e shikoni tek OSB-ja na është shfaqur një ikon. Klikojmë mbi të. Do të na kërkojë për fjalëkalimin që ne vendosëm. Më pas do të klikojmë Open Virtual Drive. Dhe si që shikoni, në është hapur një dritare ere, ku ne mund të hedhim dokumentat tona të cilat dëshirojmë të mbajmë sekret. Pasi të kemi hedhur dokumentat tona në OSB, japim kryq, klikojmë Done, dhe si që shikoni, nuk ka asnjë dokument të dukshëm, vetëm në rast se klikojmë mbi ikonën e programit dhe vendosim sërish fjalëkalimin dhe klikojmë sërish Open Virtual Drive. Në këtë lloj mënyre do të kemi akses tek fajlet tona, kryqësisht, done. Gjithashtu pjesa tjetër OSB-s mund të jetë e dukshme, gjithashtu edhe këtu pra mund të hidhni fajle të tjera. Dhe kjo nuk ju pengon as pak në hapësirën e OSB-s. Pra, në këtë mënyrë, do të kemi një OSB me password. Nëse dëshirojmë të heqim passwordin, klikojmë sërish mbi programin, vendosim fjalëkalimin, dhe më pas klikojmë Unprotect. Dhe, si që shikoni, të gjitha fajlet që ne kishim hedhur në Protect, tani u shfaqen në OSB. Nëse dëshirojmë ne mund të afshim të program, ose thjesht ta lëmë dhe ta kemi për herë tjetër, dhe mjafton të klikojmë Protect again nëse dëshirojmë. Në këtë rast japim kryq, dhe si shikoni, në këtë mënyrë kemi fajlet tona që kishim kaluar në Protect.